se robo më suat. Stu! Nek nuk qështë mërgjë si vishka. Ja! Ja! Ha, mërë fatë! Thërë më bësh! Ha? Se mi të jo, mos më këti se e të jëmë me sprivë se më shë të jam zahë të më e hëmë. Janë! Right after this. Kibble breath. Fur ball. Guys, our TV signal just went dead. What? That was some of our best stuff ever. Pierre! Take that, zombie brain suckers. Oh. 48 hours of this game must save Princess. Pierre, you stopped pedaling! Our newscast is off the air! Save Princess from zombies! Pierre! Pierino! Polly got a brain! Pierre! Zombie brain suckers! Pierre! Zombie!